Që kjo është Ukas Loli, që kjo është firmoshi maj forti, maj madhi për kocka në Gjermani. Ky ka për mi, sa punëtori ki? Gjashtë jena. Gjashtë i ka pas sa 66, po je jep bakshish, e jep po, nuk e rrenë. Që ky është Ukas Loli maj suksesshmi në Gjermani. Njeri sinqert, njeri që është që e do punën, e do Zotin, e do vëllezët e vet. Edhe kismet e kemi lajt mirë, mos me na kthehet në Kosovë, derë Na Zoti, kthyer, inshallah. e shumë, na ka për do me orë me pravu bëhet. Respekt për to. Po, faleminderit. Përshëndetje, e kam një musafir të veçantë edhe një fermash të veçantë në Gjermani. Ky është Uka Asllani, që ka shumë punëtor, është shumë djalë serioz, është firmë serioze që ja kanë pohojnë këtë shqiptaria. Ka marrë njerëz atje, ka punësu, ja kanë pohojnë që mos vet, dhe Allahu është shpërbleft. Kështu që Faleminderit. edhe maqina mbi bjen pjetë jetë, edhe mundohem me janë ka pak. Çka nuk në qenë mirë, ky e roli mi fol. Edhe nuk ka 2-3 muaj ditë që s'ma çka ka gepek për vllaun. Për ndryshe është edhe vëlla, shok i vëllaut tem i ngushtë i Artan Gashit. Kështu që sukses. Edhe unë më burrna me suksesin e vëllaut tem. Kur është ky i fort jam edhe unë. Kështu që kisha thënë merrni shembull se suksesi i vëllaut tan mund me bëhet lumtur edhe më ja pohojnë. Makinën ta kom bon gjysjeti, Shumë faleminderit. të cilli kena me pravu. Po. Me ndez. Me shtin dorë ti e mos me dhez nuk ka mundësi kjo. Nuk ekziston kjo as të Gjermani. Kështu që i kisha lut tonëve kush ka motora, maqina të barit, pa marrë parasysh çfarë do maqine e ka, ja kisha preferu mi prunte me Klaudi, edhe kanë më do të kënaqshëm tonë. Unë jam do i kënaqshëm, edhe të tjerët mëni mi po videot, kush vjen te ky, do të i kënaqshëm, edhe respekt më ardh e me taku live e me nejt me ta, shumë zemër mirë, shumë burri mirë, për mjeshtri, shihen krejt senet në internet. Andaj, më ardhe me vizitu me Klaudin. Faleminderit, shumë faleminderit hapi për te. të fjalë të mira, Faleminderit respekt për shumë. ty, për punën që e bën, për Gjermani. Me siguri në për tash kanë me dëgjojë këtë edhe më shumë. Me emrin Uka Zotit, Asllani po. është njeri përmehet dhe njeri është origjinal që do popullin e vet, vendin e vet. Po në që ka punu në Gjermani, për gjithë mendimin e ka që është me ardhë në Kosovë, një ditë me bo bam. Edhe me emën të Allahut me bo. Qitë kumall, veç për respekt e puna. Shumë Sa të rrinë faleminderit. përshim, ka pak ka pak, e gjithë këtë Po, më ka da me Mira. Edhe që ke lovit e motori, Po. më normal që motori, aleti i njerit mirë, edhe del mirë, edhe punohet lehtë. Po, Edhe i zë. normal. Se ki zemrën që ashtu. Shumë Veç faleminderit. bakshishe gjithmonë. Rrnoft u ka sloni edhe Zoti ja dhosh qysh ja ka dhënë. Se veç Faleminderit zemër. shumë. Na trup s'kem shumë, po i lumi Allah na ka falë zemër. Zemër kena, zemër kena. Respekt për gjithë, i Për duhem tonë. shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit. Nali babash. Preki çik çik. Ka zashtu.